Dhe si që ju thash, ata vin nga kodrat e Lundrës, atje ku ajri është vërtet i pastër. Ai është një kolegj që duhet urgjent të shkoni ta vizitoni, sepse është koha për të shkolluar. Ftoj në studio Besart Xhaferin dhe Paul Richardson nga Kings Tirana. Paul Richardson, mirë mbrëma, kënaqësi që ju kam në studio. Besart Xhaferi, mirë mbrëma, kënaqësi që ju kam në studio. Ju sonte vini nga Kings Tirana, unë ju kam ftuar në fakt për të kuptuar se ç'është ky kolegj që po bën kaq i honë në Shqipëri, këto kohët e fundit, është koha për të shkolluar, tani është momenti, për gjithë ata që janë në dilemë dhe s'kan zgjedhur akoma se ku të shkollojnë kalamajt e tyre, bë të bëjnë zgjedhjen e duhur. Unë do filloj me ju Besart. Besart, ju jeni ekspert i njohur i arsimit ndërkombëtar. A mund të na tregoni, ju lutem, diçka mbi rolin tuaj në Kings Tirana, Besart? Mbro Marian, faleminderit për ftesën. Roli im Kings Tirana ka qenë që në fillimet e saj, kur u konceptua ideja në nëntor të 2017-ës. Do doja të thoja pak historikun se si lindi komplet ideja. Kings Education, i cili është një grup që ka rreth 4 kolegje në Angli dhe 6 në Amerikë, ka një lidhje prej 20 vjeçare me tregun shqiptar, pra me fëmijët dhe adoleshenët shqiptar, sepse rreth 200 studentë shqiptar janë diplomuar aty dhe aty lini dhe dëshira e vetë grupit për të ardhur dhe të plotësuar një hapësirë dhe për të përmirësuar edukimin edhe më tej në Shqipëri. Ti vetë Besart duke se ke mbaruar një Kings në Londër, në Angli, jo? Unë kam mbaruar kolegjin Cambridge dhe pastaj kam mbaruar London School of Economics për bachelor në ekonomi. Por kam prej 2010-ës që bëj konsulencë për rreth 500 të rinj shqiptar, të cilët kanë më tutje shkuar në universitete si Cambridge, Oxfordi apo Princeton, MIT. Dhe roli im pikërisht në Kings Tirana është ky, që të bëj të mundur që studentët shqiptar, pasi marrin diplomat ndërkombëtare të kolegji jon, për të kenë mundësitë që të aplikojnë në universitetet më të mira të botës. Që do të thotë, siç e thashë pak më parë, do më ndihmosh që se bëj një gabim, sa Kingsa janë në Angli dhe sa janë në Amerikë? Pra janë 4 në Angli, janë në Londër, në Bournemouth, në Brighton dhe në Oxford, ku është një nga Kingset më të vjetër, dhe 6 në Amerikë. 6 në Amerikë. New York, New Jersey, Wisconsin, Boston dhe 2 në Los Angeles. Dhe prindit tani që po të dëgjojnë Besart bashkë me fëmijët e tyre që mund të jenë të moshave të ndryshme apo jo? Po, patjetër. Nëse duan të takojnë për të pasur një ide më të saktë dhe për më shumë detaje, ku mund të vinë të takojnë? Ti je gjithkohon te Kingsi këtu në Tiranë, te Kings Tirana në Lundër? Po, sidomos këto ditë, ne ndodhemi atje nga mëngjesi deri në darkë, sepse kërkesat janë të larta. Kemi intervistuar qindra studentë dhe duke qenë se është vetëm viti i dytë i shkollës, pra vjet në shtator të 2018-ës ishte viti i parë, ku patëm një hapje spektakolare, mund të them, në numra, i të kaloi gjithë pritshmëritë. Si vjet ka pasur një kërkesë akoma më të madhe dhe duam që t'i akomodojmë të tërë. Pra, shkolla, siç do e shpjegoj edhe më vonë, është për të gjitha ciklet, është për parashkollorin, filloren, nëntëvjeçare. Do më thuash tamam se ku konsiston kjo shkollë, pra i quhet Kings Tirana. Po duhet i bëj një pyetje, të fakt që është e njëjta pyetje edhe për drejtorin. Paul Richardson, ju jeni drejtori i akademik i Kings Tiranas me mbi 30 vjet eksperiencë në drejtimin e institucioneve arsimore. Më thoni diçka të përgjithshme, drejtor, lidhur me rolin tuaj në Kings. More than 30 years of experience in academics, international education, so can you let me know about your role in this big project? Absolutely. Yes, 30 years. Experience in the UK, New Zealand, China, Malaysia, around the world. Kam 30 vjet që kam eksperiencë gati në çdo kontinent të botës, që nga Malezia, Zelanda e Re, në Kinë, dhe po ashtu në Angli. And my role really has been to focus the teaching and learning, ensure it's the highest quality I can give. Roli im kryesor është që të vë fokusin tek mësimdhënia dhe mësimarrja dhe të bëj të mundur që kualiteti të jetë në nivelin më të lartë. And in order to do that, I've gained the strongest possible team of teachers around me, which we could find. Dhe në mënyrë që ta bëjmë këtë, kam mbledhur ekipin më të fortë të mësuesve rreth vetes që ta bëj të mundur. And the next steps really are putting in the best curriculum we can find and motivating and engaging the students in the best possible way. Dhe hapi tjetër është që të zgjidhim kurrikulumën më të mirë që mund të gjenim dhe ti përfshinim studentët në procesin e shkollimit. Pra, what we're aiming for really is to produce 21st century citizens,
young people who will go on to make the decisions in the world which will hopefully make the world a better place. Ajo që synojmë është që të prodhojmë ata qytetarët e shekullit të 21, të cilët do arrijnë që të bëjnë diferencën në botën e së nesërme. Bukur shumë. Besart, si ekspert, si shtash një orë i edukimit ndërkombëtar, a mund të na thoni sonte në zonë e lirë se ku mund të studiojnë nxënësit me diplomën që jep Kings Tirana? Po. Pra, si që do e përmendja, Kings Tirana i bën të gjitha ciklet, që nga parashkollori, filloria, nëntëvjeçarja. Deri në klasën e, pra duke mbaruar dhe gjimnazin. Pra, duke mbaruar dhe gjimnazin. Diplomat që do marrin, patjetër janë provimet e lirimit, që është diploma shqiptare, në klasën e 9, dhe në klasën e 10 do marrin IGCSE, që nëse mund të them në shpjegimin shqiptar, është provimi i lirimit angles. IGCSE. IGCSE, pra, International General Certificate Kur mbaron klasën e 10. Po, kur mbaron klasën e 10. Dhe më vonë do filloj në programin A-level, i cili është një program 2 vjeçar që fokusohet vetëm në 3 lëndë, dhe ato 3 lëndë janë ato të cilat ty do të çojnë te karriera e së ardhmes, duke studiuar në thellësi. Ose dhe programin Foundation of On, por mos harrojmë edhe maturën shtetërore shqiptare, sepse patjetër duke jetuar në Shqipëri, duam që ta bëjmë edhe programin e vetë shtetit shqiptar. Pra, në që se mund të shpjegosh pak më Pra qartë. do përfundojnë me 4 diploma, dhe duke pasur këto 4 diploma, do kenë të mundur që ta hapin dyert e çdo universiteti në botë, për çdo lloj dege. Normalisht kjo duke punuar Dhe jo vetëm në Angli dhe në Amerikë, apo jo? Kudo. Po gjithandej. Në Hollandë, në Gjermani, në Francë, në Zvicër, në Angli, në Amerikë, pra kudo. Normalisht trendi i studentëve shqiptar nuk është aq i çmendur, le të themi, që mund të shkojnë në Singapore, Australi apo ku diun. Lokalizohet tek disa vende europiane dhe patjetër dhe tek tregu amerikan. Po duke patur një punë shumë të afërt, si me mësuesët, si me departamentin e këshillimit karrierës, pra që unë e përfaqësoj te Kings Tirana, arrim gjithmonë që të bijem në vendime të përbashkëta dhe në hap shumë të strukturuar, që në moshën 15-16 vjeçare, në mënyrë që të kemi aplikime suksesshme kur të jenë 18 vjeç, sepse një aplikim i suksesshëm në universitet nuk ndodh nga sot nesër. Po konkretisht ç'do të thonë kjo? Do të thonë që ju uleni me këta student, me këta nxënës, dhe pasi shikoni rezultatet e tyre, i thoni se çfarë lëndësh duhet zgjedhin. Pikërisht. Pak a shumë kjo është apo? Duke qenë edukimi është me bazë të gjerë kur janë para moshës 15 vjeçare. Dhe në moshën 15-16 vjeçare bëjmë takime. Pra në 2 vitet e fundit, po themi të 2-3 vitet e fundit, bëjmë takime shumë intensive dhe informuese për ta, në mënyrë që minimalisht të kuptojmë ku nuk duan të studiojnë, sepse pyetja e parë me një të ri nuk mund të filloj çfarë do të bësh, por do të filloj me çfarë nuk mund të bësh. Çfarë të pëlqen, po? Pikërisht, në mënyrë që dhe ajo nuk është vetëm nga mungesa e dëshirës, por mund të jetë nga mungesa e aftësisë, sepse talenti sot nuk gjendet. Dhe talenti sot nuk gjendet vetëm në matematikë apo në shkenca, talenti është në letërsi, është në art, është në çdo lloj sfere të jetës. Dhe ekonomia globale që ne jetojmë sot fiton ai që është më i miri në një gjë, dhe jo i miri në gjithçka. Pra do thotë Kings Tirana është një, pra filozofia e kësaj shkolle është kësaj shkolle, më thënë e Kings, botë gjithashtu, po edhe këtu në Shqipëri. Është filozofia e edukimit e fokusimit, pra jo e hapjes. Pra vjen në formë piramide. Në formë piramide. Pra ti kur je i vogël, kur je nxënës në klasën, po themi, të parë 2, 3, i merr të gjitha nga pak dhe vjen momenti i caktuar kur vesh 15-16 vjeç, kur kanë bërë 2-10 para se shkosh në shkollë lart. Atje, fillon dhe zgjedh 3 lëndë, apo jo? Pra në klasën e 10 zgjedh 5 lëndë, dhe në klasën e 11 zgjedh 3 lëndë. 3 lëndë. Ato 3 lëndë kanë 3 kushte, ku kushti i parë është që çdo studenti duhet t'ju pëlqejë, se nëse ju pëlqen një lëndë mund ta studiojnë shumë thellë. Kushti i dytë është duhet të ketë aftësitë për të dalë mirë, sepse nuk duam të bëjmë lëndë ku ata nuk mund dalin mirë. Dhe kushti i fundit fare është që kombinimi këtyre lëndëve mund ta çojë në drejtimin që ata duan akademik. Unë nuk di anglisht, por nga mënyra si fliste Paul Richardson, që është drejtori i shkollës apo i Kingsit, më duk se është anglez, është britanik. Po, patjetër. Nuk është amerikan. Është nga Nottingham. Kam filluar të kuptoj diferencën midis një amerikani dhe një anglezi kur flasin anglisht. Është hap i rëndësishëm. Shumë hap E i kuptova më një herë. You can understand that you're not American. Not American? No. Everyone thinks that British people are American when you're abroad. Të gjithë mendojnë që njerëzit britanikë janë amerikan, jashtë anglisë. No, it's the first question they ask. Are you American? Pyetja e parë që marr gjithmonë pyesin, a je amerikan? Sigurisht. Dhe unë çdo amerikan ti e di, besa nuk e di apo jo. Ata që kanë parë emisionin sa herë që kam një amerikan në studi që mund të jetë artist, mund të jetë ku diun. Çfarë do lloj fushë, unë gjithmonë e pyes në fund. Më falë se kam një pyetje që nuk do të harroj ta bëj.
A punon për Cian? Dhe atje qeshin të gjithë. Nuk është rasti sot me Polin, se Poli ishte angles. Po, kanë MI6 edhe këta. Jo, nuk e bëj atë. Nuk është shumë në modë. Cia është në modë. Cia është në film. Është në film, apo. Në fakt, drejtor, jam kurios ta di, ju që keni punuar, keni 3 vjet eksperiencë, më thatë, dhe në Malajzi, ku diun, ku më tha, se unë si Zeland në re. Më thoni, drejtor Richardson, a ka i diferencë midis nxënësve në Shqipëri dhe nxënësve në Zeland në re, po themi, ose në... By having this long experience for 30 years all over the world, can you let me know, is there any difference between Albanian students or the students that you have had during your career, like even in New Zealand? Oh, it's a really good question, and everybody always asks that. Është një pyetje shumë mirë dhe të gjitha bëjnë këtë pyetje. What you find when you work in different places is that really everybody's the same. Ajo që kupton kur punon në vende të ndryshme është që të gjithë janë njësoj. It's in some places they have certain specific, characteristics or expectations that other countries don't have. Disa vende kanë specifika dhe karakteristika të pritshmërive të ndryshme. But 95% of students want to be liked and they want to be successful and they want to enjoy their education. Por 95% studentëve duan që t'ju pëlqejnë të tjerëve, të jenë suksesshëm dhe ta shijojnë edukimin e tyre. And in Albania it's exactly the same. The students Është e njëjta gjë? Në Shqipëri është e njëjta gjë. Mos. Yeah, as good as anywhere in the world. Pra është po aq mirë sa në gjithë botën. Tani, drejtor, nëse ju kujtohet, më thoni ju lutem, a keni punuar në një shkollë, siç po punoni tani këtu te Kings Tirana, ku shkolla ka qenë mbi një kodër, e rrethuar me jeshillik? Have you ever worked in a school that is located in a hill with a nice greenery? To be honest, it is probably the most beautiful location I've worked in. Ta them me sinqeritet, mund të jenë nga vendodhjet më të bukura që kam punuar. E pra. Yeah, most schools that I've been in have been located either in or close to a city. Shumica e shkollave që kam qenë kanë qenë ose në qendër të qytetit ose në zhurma me gjëra. Saj pra me zhurma. But I think if you look closely enough, every place has its element of beauty. Po nëse shikon, çdo vend ka bukuritë e saj patjetër. And Kings Tirana is no different. It is a beautiful place to be. Dhe Kings Tirana nuk është ndryshe, është një vend shumë i bukur për të punuar. Drejtor, vjen këtë gjë në fundi fare, pastaj do t'ju lutë qet. Për ata që na shohin tani në këto momente dhe që duan ta dinë, cili është roli tjetër i një drejtori i një kolegji siç është Kings Tirana për shembull? Çdo mëngjes drejtori është atje dhe ata s'do të mungojnë apo jo, se ai shef se kur hyn te kur. Pra, what is the other role of a principal like Kings Tirana? Për pjesë akademike. Except the academic profile, like every morning where you're there, you have to check if they're absent, have to be authoritarian. Yeah, the role of the principal, I think, is to create a community. Roli drejtorit kryesor është të krijojë komunitet. Komunitet. Yeah, because schools are like families. Sepse shkolla është si familje. Normal. And it's a team. Dhe është një ekip. So each part of that family plays a different role. Kështu që çdo pjesë e familjes pra los një rol të ndryshëm. We had our parents in yesterday. Ne kishim prindrit e shkollës dje që bëm informimin. And we talked very much about how parents can support the learning of the students. Dhe folëm për rolin e prindërve se si mund të suportojnë mësimmarrjen e fëmijëve. And we also explained how, as teachers, we can support the improvement of students. Ne shpjeguam rolin ton si mësues se si mund ta përmirësojmë rolin. And you're right, it's not just in a classroom. Dhe është vërtet, nuk është vetëm në klasë puna. A school is not a building. A school is the experience that you get from being in that building. Shkolla nuk është një godinë, por është eksperjenca që merr duke qenë brenda asaj godine. So they have to see their teachers as being real people. They have to have real experiences outside the school. They have to have a variety of different academic experiences, physical training, artistic, everything combines to make a whole person. Kështu që duhet i shohin mësuesët si njerëz, patjetër, dhe duhet ta shohin shkollën si eksperjenca të ndryshme, pra jo vetëm akademike, por edhe edukimi fizik, artistik, në community pra programet e komunitetit, në fund fare të dalin me një eksperiencë të plot nga edukimi. Pra me fjalë tjera është një shkollë ku normalisht nxënësit duhet vinë me qejf, sepse nuk është nga ato shkollat që dëgjojmë her pas here, që ka disa që janë të rrepta ku normalisht nxënësit kanë frikë se mos. So it's a school where students would love to come. It's not like those authoritarian schools where kids are sometimes scared to come because of extra rules. Yeah, absolutely. I mean, schools have to engage and motivate students rather than fill them with fear. Patjetër, shkollat duhet që t'i motivojnë studentët dhe jo t'i mbushin ata me frikë. Educating a student isn't like filling a bottle of water with knowledge.
Të edukosh një student nuk është sikur mbush një shishe me ujë. It's building a relationship with the student. Është të ndërtosh një marrëdhënie me studentin. And it's finding the individual pathway for that student. Not every student will be a doctor. Dhe është të gjesh rrugën personale, individuale me studentin, sepse jo çdo student do bëhet doktor. Po sigurisht. Some will be dancers. Disa do bëhen kërcimtar, Some will be footballers. disa do bëhen futbollistë, Some will drive a bus. disa do japin autobusin. But everybody is important and everyone has a route. Por të through gjithë janë të education. rëndësishëm dhe të gjithë kanë një rrugë tek edukimi. Besart, para se ty lë të qetë, jam shumë kurioze se po dëgjoj, por nuk po kuptoj mirë dhe jam bindur që ka të tjerë se kuptojnë si puna ime. Çfarë është foundation, fondacion? Çfarë është foundation te Kings, se kanë kuptuar çfarë është ky sistemi, foundation? Atëherë, foundation është risi në Shqipëri, nuk është Bashkëpunim të parë domethënë. Bashkëpunim të parë, nuk është dhënë asnjëherë më parë. Ne e japim fal kontributit të grupit King, sepse duhet ta ketë patjetër një kolegj që ta sjelli në Shqipëri. Nëse matura angleze ishte me 2 vjet, pra A-level, që është klasa 11 dhe 12, foundation është A-level domethënë që shkruhet A A-level, level, advanced domethënë, level, A-level. që në Shqip domethënë niveli i avancuar. niveli i avancuar. Foundation është një program i shkurtuar, A? por shumë i përshpejtuar, pra bën diku tek 80% të materialit që bën në 2 vjet, por e bën në 1 vit, dhe jepet mundësia çdo studenti shqiptar që 11 vitet e edukimit i ka bërë jashtë sistemit anglez, apo jashtë sistemit të huaj. Pra nëse studentët e Sami Frashërit janë maturantë, si vjet, studentët e Petroninit, e shkollave tjera, apo dhe të sistemit shqiptar, nëse kanë dëshirë të bëjnë tranzicionin drejt edukimit. Pra transferohen te Kingsi? Po edhe për të qenë katapult për më vonë, foundation është Chelsea i duhur. Se do kishin të vështirë që të futeshin në sistemin A-level apo jo? Shumica e studentëve e kanë vuajtur këtë gjë, duke mbaruar maturën shqiptare. Se janë mësuar me sistem tjetër? Jo, po duke dhe mbaruar vetëm maturën shqiptare, është dashur të bëjë një vit ekstra në Gjermani, student koleg, një vit ekstra në Angli. Ndërsa me këtë nuk do nuk ka nevojë të bëjë një vit në vendin ku do shkojnë të vazhdojnë studimet e larta. Pikërisht. Me foundationin e arrin. Po, me foundation arrin kryesisht në Angli, normalisht është një program më i reduktuar, ndërsa me A-level, nëse vjen dhe më herët, arrin në të gjithë botën. Dakord. Pra, por kombinimi që ne i bëjmë foundationit vetëm për vitin e fundit me maturën shqiptare, arrim që t'i hapim dyert e çdo universiteti në Europë. Pa që ta kuptoj mirë, ai që transferohet te ju, nuk është se vjen thjesht bën një foundation një vit dhe ikën, duhet të bëjë edhe 2 vitet e tjera apo jo? Jo, ai që vjen për foundation bën një vit, do shkoj në Hollandë, do shkoj në Gjermani, do shkoj në Angli, do shkoj. Pa që nevoja të bëj një vit atje për të futur për të kuptuar se mi tjetër. Jo, sepse matura shqiptare sado e mirë që është, patjetër është programi jon kombëtar. Teorinë ka shumë të mirë, por kur vjen puna disa universitete me emër në Europë, nuk e quajnë në nivelin e duhur për nga ana metodologjike. Nëse ti bën lëndë shkencore, nuk është se je familjar me laboratorin. E kuptova. Dhe nëse shkon për shkollë mjekësie, e ke këtë lloj dizavantazhi. Nëse do thoya niveli arsimor i bachelorit në Europë është këtu, maturën shtetërore e quajnë këtu. Normalisht është ky boshllëku i aftësive të transferueshme, që është si të shkruash. Dhe ti thua që këtë e mbush foundationin. E mbush, sepse do i mësoj aftësitë se si të shkruajnë një coursework, si të shkruajnë një detyrë kursi, si të bëjnë eksperimente në laborator dhe gjithçka tjetër. Është për mua ka qenë një krenarit që po e sjell në Shqipëri, sepse unë jam detyruar të iki më herët siç duhet nga shtëpia, në mënyrë që të bëja studime jashtë. Bukur shumë. Unë falenderoj jashtëmasi që kisha këtu. Faleminderit. Ju kujtojmë të gjithëve zonja zotrinj që është koha për të shkolluar, dhe nëse keni ndarë mendjen akoma, kemi kohë akoma për regjistrimet deri në çfarë date është Besart? Për programin sidomos foundation, data është deri 1 tetor, sepse nuk mund ta shtyjmë më tepër boshllëqet. Pra edhe 2 javë kohë. Për të ata që duan transferohen. Po, për ata që duan transferohen në vitin e fundit. Ndërsa për ata që janë për vitet e mëparshme, koha është deri në nëntor dhe dhjetor, sepse ne vëmë plane specifike për secilin që do vinë në mënyrë që të rrimë këmbi edhe programet. kingstirana.com për gjithë ju që doni të futeni dhe të mësoni më shumë detaje, ose është një numër telefoni që unë do ta them tani se e kanë fiksim të numrit telefonit, se mos në Shqipëri njerëzit kanë shumë qef. Kur jepet numri telefoni, marrin direkt se i bien shkurt. Numri telefonit e kam këtu në fakt dhe nuk duhet ta harroj ja ku është. Për të gjithë ju që jeni të interesuar tani, pas këtij emisioni, nesër që në mëngjes mund telefononi në këtë numër, shënohet 069 709 30 88.
Kings Tirana, e keni në një kodër të papara atje në Lundër, është fare e thjesht për të gjetur. Fare e thjesht, po. Se kalon retratullimin, nuk ecën kështu. Hop, kthesh djathtas, i do të ketë tabel gjëra atje, janë të thjeshta apo jo, Besart. Janë tabelat. Paul Richardson, drejtori i Kings Tirana, fundroi jashtëmasi ju kisha në studio. Thank you so much for being in Dhe për eksperiencën që ndat me ne, Besart, do kemi rast të shifemi prapë me siguri. Shumë faleminderit. I falenderojmë Kings Tirana me duatrokitje dhe me muzikë.